ku më ndosh e ku së ndëruar, edhe hongrën buk me vanë dhe pivesat njonin për kamarierve. Hongrën buk me qofte apo hongrën drejt? Ja, buk me pisë. Buk me pisë, oke. Okay. Edhe i thash njonit për kamarierve, thash është lërgë Greqia për i këtuhit, thaj, ka, tha, 400 km, pse thash për du më shku me blejt drogë? Këtu për kemi, tha, që Greqi? Ja, i mirë ka thonë, se po t'ishe në Greqi, do të thoshte i grek, kemi këtu drogë, po t'ishe italian, do të thoshte kemi këtu drogë. Si sabi, a që do në kualitet, shkon në Shqipëri, thonë. A te nuk e di, pasak.